kur bën bashk. Tash i duken si pandar gjithkohës. Mina dhe Celentano apo Celentano dhe Mina, sapo i dëgjuat me Eva. Celenmina. Këngëtarova një heroino Mina Si the? Me një grut huj. me Rita Pavone, ndoshta ku dëgjoj se Po, e ngatroi. do jo nga këto ngatrese ti kam qef. Po edhe unë si ky Prandaj brezi i lezetshme. fundit i këtyre kanconissimave, që ndoshta edhe jo vetëm po sa se kam Unë jam kam Quetzalcoatl jetuar, si kam Doro. parë fare edhe unë Aty Quetzalcoatl një- Doro. Unë jam të nënë Laraj, Ambrosini. Dgjoni, ne shpesh Angelini. Angeli. Pra, brozina. Pa Ambrosini kaloj mbi emër se. Po ka. Se më vjen kot mua, i bëj gjithmonë. Dhe me thënë, nga të rresat e mbi emrave janë reale, nuk është si shpik. Duhet ekzistoj dikush. si me thon Mahmud aja. Ambrosini, dëgjoj. Sallate. Oriela Orielini, dëgjoj këtu. Ju e dini që Google-i çdo vit e ka traditë që në fund të vitit, teksa Të ngatarojnë mbi emrat dhe Google-i, kur bën search. Të bëj një listë me emrat më të kërkuar gjatë gjithë këtij viti. Pra, lista e emrave më të googulluar, le të themi, të 2017-s. Dhe e dini cila është pyetja apo termi, përkufizimi, fjala kyçe e këtij viti është njerëzit kanë kërkuar në Google kush është prezantuesja e tretë e këtij sezoni në Wake Up. Jo. Ç'a thua? Dhe si del Kur Orin e kishim Kur Orielën e kishim surprizende. Jo. si del Oriela Orielini. Oriela Orielini. Unë jam në Larajt, pra mos më lumi nga aty. E më bukur të ka për bëni E nëse nisë të po pallatjo, thoshim, por. po thoshim, më i kërkuari për 2017 në Google është uragani Irma. Okej. Sepse njerëzit Pra ka fjala pasur shumë frikë. Fjala kyçe më e kërkuar në Google e Uragan. gjithë 2017-s është uragani Irma. Po frika e njerëzve ka bërë që të kërkohet kjo gjë. I në vend të dytë, ju mund t'ju shkoj mendja është iPhone 8. Ne. Shi kisha menduar që është iPhone 10 në vend dytë. iPhone 10 është në vend tret. Shishi. E di pse, sepse nuk kanë patur njerëzit mundësi për ta blerë, më mirë kërkojmë iPhone 8 se është më i përballueshëm. Pastaj vjen Matt Lauer, Meghan Markle, meqense u fol shumë për futin e saj në shtëpinë mbretërore, është dhe 13 Reasons Why. Ç'a kërkojnë njerëzit në Google E janë kupton çfarë njerëzish ka vërdall? Tom 30 Petty, reasons why. ta them pastaj. Fidget Spinner janë ajo loja Po. që e kemi diskutuar serial, po. 13 Reasons Why. Faleminderit shumë. Faleminderit, se ta ma thon pastaj mbaron emisionin nga ora 10:30 më japi përgjigje. Për teknologjinë ishte Nintendo Switch, Samsung Galaxy, Xbox One, Nokia 3310 sepse Finlanda e risolli në E treg. kërkuar, pra thelbësisht kërkuar shumë teknologji në fjalët më të kërkuara të vitit në 2017. Me thënë të drejtën, do kisha realisht mendimin që do ishin krejtësisht të ndryshme fjalët nga këto që kanë Nga këto që dalë nga rezultati. Domethënë, Por një prej pyetjeve më të forta në 2017 ka qenë dhe si të blej Bitcoin. Pra që është kjo moneda elektronike digjitale, se si ta Ne blesh kemi diskutuar Bitcoin. sezonin e kaluar dhe po unë është rritur. nuk kam qenë dhe ndoshta shumë nga ata që po na dëgjojnë nuk e mbajnë mend. Ta dish ti Bitcoini është mënyra më e re se si qarkullojnë legët online dhe nga një Bitcoin dikur llogaritet me $1,000. Jo. Një Bitcoin llogaritej për thjesht $10. $10, okay. Sot Sa ka shkuar? Sot një Bitcoin bën $1,700. Një Bitcoin. Pra nga $10 që ti mund blije $70 7 Bitcoin. Që si me investu në bursë. Po, e njëjta gjë pak a shumë. Dhe E di se të futesh ti në bursë me Bitcoin. jo me emrin Ambra Ambrosini. Unë dua të investoj diku. Nickname-i do atë një blog që do shkruaj çdo gjë kështu siç më vjen natyrshëm bashkë me gjithë gabimet që më pëlqen. Po në këtë rast or mos u fut në bursë, po futu në burg. Sepse Në fakt, nëse ma zbulove se desha ta thoja si destinacioni që ju mund zgjidhni për pushimet tuaja për shembull. shmendur destinacioni. Ore nuk jam e çmendur fare, dëgjoje se ky nuk është burg, ky është pushime. Është kështu një vend ku gjithçka është konceptuar se si të burgosurit të jenë sa më mirë në komunitet dhe gjendja e tyre mendore, por jo vetëm edhe fizike, të jetë sa më e mirë. Është burgu Storstrom në ishullin danes Falster, që pritet të jetë i pazakonshëm, jo vetëm për lokacionin e tij gjeografik, sepse është parashikuar si institucioni i vuajtjes së dënimit më human dhe më socializues në botë.
me një arkitekturë që ka si prioritet mirëqenie mendore dhe fizike të burgosurve dhe gjithashtu do të sigurojë vende pune të sigurta dhe të këndshme për punonjësit që do të jenë atje. Një nga sfidat kryesore arkitektonike të projektit të burgut të sigurisë së lartë, që mund strehojë rreth 250 të burgosur, është që të ketë funksionin e një mini komuniteti. Burgu do të ketë një ambient të madh për qëndrimin gjatë ditës dhe një kuzhinë të përbashkët ku të gjithë të burgosurit shkojnë në kuzhinë dhe gatuajnë vaktet e tyra, por jo vetëm kaq, pasi edhe ambientet e jashtme të gjelbëruara ku ata do të kalojnë kohën dhe të mos ju mungoj asgjë në jetën kreative dhe kështu të ndihen më të lumtur. Këto pamje që na shoqëruan, unë i them Spaçit hapu. A ju thash që mund të jetë një destinacion për pushime të radhës? Hapësirat e dhomës së ndenjes janë zbukuruar me ngjyra dhe aksesor. Nuk mund të mungonte aktiviteti si një element i rëndësishëm për mirëqenien fizike të burgosurve, prandaj brenda dhe ashtu dhe jashtë ka mundësi për sport, lojra dhe stërvitje fizike. Po për aktivitet fizik nuk ka qenë një hallë. Shikoni që edhe palestrën në burg. Po shive Ori. Vendet e Europës Veriore, përgjithsisht vendet skandinave, Danimarka, Norvegjia, njëherë që ishte viti 4 që s'kishte të burgosur, pra bëshin 4 vite që s'synte njëri në burg. Islanda, etj. Në filmin e Michael Moore, pra çfarë të pushtojmë akoma, kur bëj një ironi therse me politikën amerikane që vetëm donte të hapte luftë dhe të pushtonte, regjizori amerikan vendosi që të vinte në Europë dhe të merrte ca modele të mira, natyrisht ishte i gjithë dokumentar politika, po të merrte ca modele të mira për të treguar Amerikës që ndoshta edhe pse ndonjëherë ne themi që jemi, ose thosh ai, i themi që jemi vendi më i mirë në botë, kemi sa gjëra që nuk shkojnë, dhe sidomos sistemi i burgosurve. Në Island i kishin lënë në një ishull ku realisht e di sa gardian kishte vetëm 2 dhe ruanin gati 600 të burgosur. Këta 600 persona të burgosur, model. Pa diskutim, bënin gjithë jetën e tyre dhe më shumë se sa një burg ishte një ishull ku aty jetohej. Natyrisht i kishin larguar nga pjesa tjetër komunitetit, por kështu i ishin të izoluar. Po ky duket si varianti më i mirë ku të burgosurit përveç se vuajnë dënimin e tyre, kanë dhe gjitha shanset dhe probabilitetin që për të rikuperuar edhe për të pikërisht kur dalin nga burgu i nisin jetë. Megjithatë fjalët e Bitcoini, e disa se thamë në 1700 jomër, 10 fishi $17,000 ka shkuar Bitcoini. Po pse s'keni investuar që vjet e dikeni, se unë mora vesh tani. Na vinte një biznesmen e këtu në program që na fillonte pak. Po ç'është kjo punë se kuptoj. Dëgjoni tani, përpara se të luajmë kajgo me stargazing, dua t'ju them diçka që Digitalbi dhe fiksoheni këtë për festa gjithmonë ju fton, jo vetëm me ulje çmimesh, po edhe të rimendoni nëse është momenti për të bërë riabonimin, sepse ka ulje marramendse, sa herë abononi, aq më shumë ju përfitoni. Ka një ulje për 6800 lekë për paketat 3 deri 12 mujore dhe decoder Flybox 50% më lirë dhe të 2 HD falas. Digitalbi është kudo, po aq edhe me këtë paketën e filmave dhe spektakleve popcorn dhurat për gjithë kohën që ju zgjidhni të abonoheni. Dëgjoni tani Stargazing, vetëm pas pak e dikush na vjen. Një djalë i ëmbël shumë nga këto që kur mamat e shohin thon, "Ha, Gocën që kemi beqare mund t'ja japim ti." Kishte thënë që do martohesh. Me vërtet? Ja ta pyesim a do martohet apo jo. Edhe si thot ajo kënga, ke parasysh se vitet ikin tutje dhe ikin një nga një, se vajzat bëjnë plaka dhe nuk i shef njëri me sy. Dëgjoni pak se kjo ishte. Meshkujt fillojnë dhe zbukurohen me kalimin e 30-tave, vajzat fillojnë të bien. Meshkujt fillojnë konsiderohen me kalimin e 30-ave, se deri në 30 vjeç. Futemi në listë. Shive, jam moshat për kace, po ju a tregoj kush janë moshat për kace. Domethënë njerëzit bëhen më tërheqës kur i mbushin 30 dhe këtë përfundim. Ka rrit një studim i publikuar nga The Telegraph. Konfirmoj. Konfirmoj absolutisht. Por një sekond, Ori, se këtu bëhet ndarja. Pra, tregon që djemt dhe vajzat kur i kalojnë të 30-at dhe kur arrin kulmin e rrezatimit të tyre, bëhet diferenca nga njëri te tjetri. Hajde merre vesh, po femrat bëhen më atraktive në moshën 30, ndërsa meshkujt pak më vonë kur mbushin të 34-tat. Po, pas 30-tave dhe femrave është e vërtetë. Studimi i kryer në Shtetet Bashkuara të Amerikës tregon janë anketuar diku tek 2000 persona, 2000 pjesëmarrës, ka treguar se femrat fillojnë të tregojnë shenjat e para të plakjes diku tek mosha 34 vjeç. Kështu që edhe 3 vjet
Jo femrat tona, jo femrat shqiptare, po t'i vini re nuk kanë asnjë lloj rrudhe dhe janë komplet të stolisura. Kështu që kam më shumë se 4 vjet. Ndërkohë, Pse po se dëgjove këtë që thash? nuk e dëgjova se Ishe pra kufje. kam muzikë në vesh gjithkohës. Madje ta hiqë ti çfarë po thoshe? Që është e bukur dhe ut, kjo është çështja. Me kalimin e viteve si vera, sa më shumë kalon koha aq më mirë bëhet. Vazhdojmë. Varet në çfuçi e rritur. Elisi sigurisht. Ahu. Dhe më thosha që tek të 34-at femrat ndërkohë meshkujt tek mosha 41 vjeç. Dhe në moshën 53 vjeçare meshkujt dalin nga ajo që konsiderohet si mark seksi. Tipit nuk quhesh më, nuk quhemi. Nuk konsiderohen më seksi. Mbas moshës 21 vjeç. Unë nuk e di ku futet George Clooney apo tipit kë kemi ne këtu, tipit një Drena Bazi. Dreni kam përshtypjen që do ketë gjatë rrugtimin e sekslikut. Por un kam përshtypjen. Unë do shënoj këtë për ta nervizuar këtë rrugë gjatë në sekslik. Që meshkujt e nisin 34 për mua dhe e mbarojnë diku te mosha mbi 47. A doni ta pyesim live? Se është një pjekuri që dhe intrigon. Zonja dhe zotrinj, kemi zgjuar këtë mëngjes me zorr Drena Bazin. Mirëmëngjes, faleminderit që erdhën. A e dëgjove gjithë këtë? Po dëgjoj. Sa vjeç vajti ti Dren? 53. Pak fare, një vit. Kështu që po mendoj, domethënë ne deri tek mosha 53 nuk konsiderohemi më të tërheqës edhe kështu si George Clooney. Kur mbushim 59 vjeç pastaj Dren, mund të quhemi të plakur. Pa mi më 53, qa do me bë më? 59, marroj më. Bësh gjysh? Mirë se erdhën program Gjesi. Kënaqësi. Hera fundit që kam qenë është pikërisht te ju, kur ka qenë edhe Lezioni. Kështu i ndrojmë dorë më dorë, po e di që mëngjesi është i lodhshëm për ty. Nuk e di pse si. Mëngjesi është shumë i bukur, po thjesht unë s'arri dot me u qiu herët se si jam mësu keq. Kur djalë mëngjesi? Thjesht për kuriozitet. Të kam mësuar keq stili jetës, profesioni, muzika, jeta natës. Janë ato që kjo puna që bojmë na kalon me pasoja. Vetëm nërsa afrohet pak. Mirë, ka punë pasoja, po sot ndel zonë. Jo shumë mirë, ka punë pasoja, po ka dhe punë me qef. Dhe ti, dakor, mund të lej me pasoja se nuk zgjohesh mëngjes, po punë e madhe. Unë kam përshtypjen që këto punë ti mbyllin tjerë, këto punë të mëngjesit. Punë të mëngjesit nuk i bëj fare. Po mirë, punë të darkës. për në darkë. Je gati për koncertin. Përpara pak ditësh më desh që të lexoja promon dhe thuhet që në datën 28 shit gjitha biletat dhe për kërkesë të lartë publike se kishte ngel 3 çereku publikut jashtë, u fut dhe data 29. Tregon pak më shumë. Unë se kam fare se kisha fare çep këtë idenë me bodhën një natë tjetër se doja të përqendrohesh me ngel vetëm një natë dhe mendoj që nuk përsëritet dot nata tjetër. Thjesht kishin ngel gjithë pa biletë, domethënë kishin ngel një pjesë e madhe e njerëzve që njihja unë, shoqënia edhe kishin ngel gjithë pa bileta sepse na jemi të prirur me elon moment fundit gjithçka. Sa desha them neglizhoj. Edhe shumica bilet do vinte te dera ta blejnë, se ashtu jemi mësu. Unë sprita që shiten ka shpejt me thënë drejt. Po sidoqoftë jam shumë i kënaqur pas. Dren mes yjesh. Lajmi mirë. Kështu është risia që vjen bashkë me koncertin. Është albumi i ri, është përmbledhje e produksioneve të fundit që kombojnë 2-3 vjet e fundit, pas albumit After Party. Me sysh është njëna prej këngëve në album, nuk fshihet asgjë tjetër mas, thjesht ka pëlqyer si jam. Edhe Biles kompania që është marrë me dizajnin, me komplet procesin e organizimit të koncertit, më kanë sugjeruar me bokët, me elon këtë Peak Creative. Është vënë edhe vula sold out, kështu që është e shitur e gjitha, unë nuk e di nëse deri në moment fundit e keni lënë tipit e shihni tani në televizor, dëgjoni në radio. Unë vdes për Drena Bazin. Është shit bileta. Në mos në ndodhi si në përndeshje që ti ke bler një bilet dhe për gjithë ata që s'kan mund të gjejnë bileta tek dera me çmim 3 fish. Jo. Këto pazare. Për natën e parë s'ka më bileta. A do ishte edhe ti si Bono Vox në YouTube që i dalinin i shesin biletat jashtë dora 2, dora 3? Nuk ka shanse. Ata që kanë bler do duan të jenë vet patjetër ata shën. Jo, e di çfarë po mendoja, meqense ke titulluar dhe koncertin që do t'japësh për nder të albumit të ri mes yjesh, presojmë që të paktën koha të mbaj dhe realisht jetë ti do jesh i vetmi yll aty kam përshtypjen. Yll muzikor flas. Jo, unë s'do jem fare yll aty.
Unë do bëj Një komet, punën çfarë? time që di me bo mas miri. Kam fatin që jam i rrethum prej instrumentistave shumë të mirë, kam bën një bashkim, një pjesë të instrumentistave shumë të mirë që vinë nga Tirana. Me Kelly Gugën, me bendin e tij, edhe bendin tim dhe po bëjmë prova paralele edhe në Prishtinë edhe në Tiranë. Kështu që ky është qëllimi jam më i mirë që me arsyetu gjithë këtë nder që më është bo me shitjen e biletave. S'ka lidhje kush është ty, kush është. Qartë, vetëm pas pak nëse keni kuriozitet, kjo ishte sa i takon koncertit edhe pastaj kaq se ç'do thuhet më pjesën tjetër duhet shkoni ta shihni nëse jeni ju tek ata që keni marrë bileta. Në të kundërt pastaj Në të shiheni kundërtën duhet me i ble për 29-in biletën, se harum këtë datë fare. në të kundërt o për 29, po unë besoj që edhe për 29-ën merr pak në telefon tani pyet, a janë shit gjitha për 29-ën apo jo? Ka Jo, publicitet. dje kanë dalë. Kështu e paska bileta akoma. Ka dhe pak. Paska edhe pak. Edhe bileta, ca. dorë bileta. E para ftesat tona janë më njanë, kështu që mos shqetësoni ne. Nuk janë bileta, janë ftesa. Tani është e gjitha pjesa tjetër e bisedës tu nuk e kap me Drenin për gjithë karrierën personale. Ajo që mua bëri pak përshtypje. Përveç se ti ke marrë pjesë në 3 koncerte në Jazz Fest në Paris, pastaj në ke marrë pjesë po aq me muzikën në një koncert që është zhvilluar në Brazil. Muzika internacionale në fakt është ajo që nxjerr disa elemente individ që nuk mbeten vetëm tek zhanri i vendit vet, ajo pjesa etno që në një sens ty edhe ose edhe ti e luan muzikalisht, por nuk ngelesh vetëm kufi lokal. Zgjerohesh dhe del. Dhe në fakt artisti kështu duhet të jetë. Muzika është e vetmja gjuhë që e kuptojnë gjithë. Është gjuhë që sipas studimeve është para se të mësojnë njerëz të flasin kanë ditë me knu. Kështu që nëse ti e bën një mënyrë të mirë, e flet mirë atë gjuhë, besoj që të kuptojnë të gjithë. Domethënë nuk ka rëndësi gjuha, nacionaliteti, feja, kombësia. Elina Duni na ka treguar dhe ti je një mirë që sa herë është dashur të luaj edhe shqip në Zvicër apo në qytet në vende të tjera në Europë, nuk i ka penguar njerëzit gjuha e tekstit për cilët ose siç ata këndojnë, por nga ana tjetër i ka tërheq shumë muzika. A bëhet një fuzion midis jazzit edhe asaj që quhet muzika etnike që e bën interesante? Po mendoj, edhe unë e kënoj programin tim këngët e mia gjithandej e kam njësoj, domethënë. Në shqip. Po, në shqip. Kam ca këngë anglisht, po shumica janë shqip. Këtë program unë luaj në Tiranë, luaj në Prishtinë, luaj edhe në vende tjera. Ama Dren, si e pritur atje? Besoj që është një ndjesi ndryshe në koncertet e tua jashtë. Po shumë egzotike, Nuk është njësoj është shumë egzotike, është shumë e natyrshme, është shumë e zakonshme, në fakt me shku në Paris për shembull, që kemi shku më shpesh, edhe me lujt rock. E keni menduar? Është diçka që e kanë dëgjuar, është diçka që e kanë zbulu 50 vjet më herët se na, është diçka që e bojnë shumë më mirë se na, edhe është diçka që është më origjinale për ata se sa për neve, ju vjen më origjinale. Unë mendoj që gjithçka duhet të filloj prej vendit ku je. Keni menduar që të insistoni më shumë tek tregu jashtë? Ndoshta një këngë që mund të jetë më e klikuar andej se sa këtej. Nuk është domosdoshmëri kjo. Besoj që edhe panaj marketing të madh një menaxhim një diçka e mirë e gjen rrugën e vet. Siç ka ndodhur me këto festivalet që kemi shku. Sidoqoftë do të ishte mirë se ardhën, po se kam me çdo kusht me bë diçka për me mri diçka. Ama ti ke patur një moment shumë të fortë në karrierën tënde bashkë me grupin kur një ndër këngët e tua shkoi si kolon zanore në një film hollywoodi, nuk ishte pak. U përzgjodh pak as pak. S'është pak as pak. Nuk ka ardhur ndonjë propozim tjetër, ndonjë ftesë tjetër, ndonjë ofertë tjetër. Se e kur i rrihet sa është nxehtë çështja. E di, po jo, momentalisht jo, thjesht ajo ka ndodhur momentin që ka ndodhur, ka ndodhur mund të them rastësisht se unë s'kam aplikuar për me çu këngën time diku. Jo, absolutisht. Thjesht ata e kanë konsideruar si të përshtatshme, nuk do të thotë që kënga ka qenë shumë e mirë ose më e mira. Ka qenë më e përshtatshme për filmin e dur, edhe kështu ka ndodhur. Normalisht unë se kam menduar 2 herë këtë ofertë, oferta ka qenë shumë serioze në gjitha aspektet.
Kështu që shumë mirë. Ne do të luajmë një këngë që ti do kohë më para ke pas në top list, quhet Lam tu mirë, një këngë për cilën yt vëlla thotë se të vënë gjumë. Dëgjoni tani, Lam tu mirë. Shumë mirë. Ndonjë një program gjësi me ton dikush këngë vën gjumë. Vllai, konkretisht. S'ka lidhje. Çfarë Unë e marr si kompliment. Arti e patë mirë, arti e patë shkruajt këtë këngë. Kompliment, me qenë se unë personalisht nuk flet dot me muzikë që s'm pëlqen. Dëgjoj, arti shkroi për këtë këngë kur ti e publikove që kjo këngë të vën gjumë. Unë nuk e di a ka një lloj perceptimi ndryshe ai për muzikën që bën ti? Se di, Ç'a thot? nuk e di. Nuk e pyet asnjëherë, nuk është ai një ndër njerëzit cilëve ti ja çon këngën e parë, i thua mjep. Jo, me këto komente edhe unë po t'ishe si ty, se ja kishe treguar vllajt parat. Po ndoshta motra. As motra, i vetmi person me cilin unë kam një diskutim vazhdueshëm gjatë procesit punës është babi, se babi ka qenë edhe muzikant dhe e njeh shumë mirë muzikën. Pa do të çpatën atëherë ti le pse i lë jashtë gardit nisë. Thjesht po fillove edhe të marrësh mendimin e secilit, pastaj Hutohesh. Okej, mirë. Ama ti po aq që ke dhënë mendimin tënd pak për tregun muzikor, me orin pak para publicitetit kur të pyet që apo del në treg jashtë, tregu këtu ty të zhdukur siç e shprehur inexistent, jo original, plastik mbi të gjitha. Po e kam thonë dikun kët, e mbaj me. E ke thonë, se dhe ne diku e nxorrëm. Po kështu mendoj realisht. Kështu mendoj. Fatkeqësisht është një kopje e zbet e industrisë që rrjedh nga normalisht Amerika, pastaj Londra, Britania, edhe ç'është pëlqen? A mund të flasim pak hapur? Po ka shumë, gjithçka është stereotipi i njëra tjetrës, domethënë edhe po të shohësh shumicën tash nuk du as me fol personalisht me emra, po nuk më duket që është në fazën më të mirë zhvillimit edhe të lullëzimit, muzika. Për nga ana cilësore. A nuk është koncerti në një sens një përgjigje edhe publike ndaj ndoshta tregut që ti thua, po dhe ndaj artistëve si puna jote që duan të bëjnë muzikë. Ja, shet ti për shembull del sold out që do të thotë që pra publiku pavarësisht kjo është një fakt që ka njerëz që dëgjojnë edhe muzikë, që është shumë mirë. Kjo është një fakt tjetër që njerëz këtu kanë edhe kulturë me shku në koncerte. Për shembull, ne se kemi këtë kulturë në Prishtinë. Më vjen keq me thonë, po nuk organizohen koncerte shumë shpesh në Prishtinë, ndoshta 1-3 vjet. Spari, arsyeja pse unë kam zgjedhur Tiranën para Prishtinës, është shumë e thjeshtë sepse salla ma ka ofruar këtë mundësi, duke mos pas një sallë adekuate në Prishtinë. Prandaj po them që kjo flet edhe për kulturën e njerëzve me ardhur në koncerte. Çdo të thotë që të gjithë njerëz dëgjojnë një artist ose një tjetër, thjesht secili ka. Është koncert 2 orë, që thotë është një koncert 2 orë që përfshin 18 këngë thua. Po, sepse kryesisht nga njëjti artist. A mendon se pse një nga arsyet pse nuk zhvillohen në fakt koncerte mbi gjitha recitalesh se artistët që janë vërdall, dua mendimin tënd të hapur në këtë rast, artistët që janë vërdall ndoshta nuk e përballojnë një koncert vetëm recital nga fillimi deri në fund, se tregon dhe aftësitë sa profesional mund të jetë. Mund mos kenë ka edhe artistat që kanë bërë koncerte edhe që bojnë, që janë shumë të mirë. Është një punë shumë e lodhshme, të them drejtën, është një punë që ka marrë një 3 muaj organizim dhe vetëm për atë natë. Vetëm për atë natë. Po edhe vokalisht është e vështirë. Është edhe e vështirë dhe vokalisht, pastaj duhen shumë prova, punohet me një staf shumë më të madh, është shumë e thjeshtë kam pa tani që gjëja më e thjeshtë është me shku me një klub edhe me knu dhe me marr lekët. Kur ti si e fare pjesë organizimit as nuk ke as një përgjegjësi tjetër mbi koncertin. Ndërsa kjo është diçka shumë personale, shumë intime. Në çdo detaj duhet me u marr vetëm edhe pse kam një staf gati 20 veta që merren, po prapë duhet me qenë ti rish mbi kokë themi ne. Ti rish mbi kokë. Ama për kuriozitetin tim të gjithë fansave që do të jenë aty, sigurisht që në të gjitha këto vite që ti je pjesë e tregut muzikor, e festivaleve, me videoklipe dhe me këngë, shumë prej nesh janë le të themi apasionuar me këngë ndryshme tua. Okej, do të jetë albumi i ri, po a do ketë edhe këngë të tua best of? Absolutisht, këtë po thoja që janë 18 këngë.
edhe normalisht nuk do I leja anash edhe këngë që kam bodh ndër vite, se ky është faktikisht edhe një jubilej, është 10 vjetori im. Kjo ka qenë edhe ideja fillestare për me realizu koncertin, me shënu një 10 vjetor. Pastaj normalisht si plus është edhe albumi I ri. Xhanom, kush shef koncerte vazhdimisht e di që kështu funksionon një koncert. Përgjithsisht luajn këngët më të mira se ti shkon për të argëtuar aty fundi, po do jetë e njëjta playlisti, aty që luan 28 luani 29. Absolutisht që po. Nuk kemi kohë po. Nuk ka surpriza ekstra. Dgjoj. Ja akoma single me gjithë to suksese, ti ke thënë larg qoftë kush ma ndjell martesën, çfarë problemi ke pse s'martohesh? Jo, tash gazetarët edhe I shtramnojnë pak këto, po jo, thjesht martesa s'është diçka që unë mendoj gjatë ditës. E mirë, po mendoj gjatë natës. Jam I Mendoj martuar. gjatë natës. As nuk edhe po se ka vash se s'jam edhe aq I vjetër se me muhabetin fillut me 23 vjeç, tash martesa me një që I kam 50 vjet. A e shef këtë studimin? Do të kesh partiturën dhe këtë studimin. Do po ta japi me vete para koncertit. Dhe me qira fjala tek etiketimet ne e nisëm kështu me humor gjithë të histori, po kur thon vazhdimisht këngëtari bukurosh, këngëtari simpatik, këngëtari ndonjëherë a vjen momenti që të bezdis më shumë epiteti nga mrapa apo? E thon drejtën s'm bën përshtypje fare. Fare. Pastaj është një pashaport me vete dhe ajo. Edhe ne që jemi në ekran. Faleminderit që erdhën në program. Knatësi. Një zgjem shumë I bukur, një mëngjes. A ti je më energjik tani, besoj do shkosh me një prova, do merresh me. Okej. Ishte me ne Drena Bazi, miq të dashur, në një program I cili natyrisht I takon me Uziu mëngjes, është program mëngjesi. Sikur ta kishim programin dark, do na kishte ardhur një ditë po dhe një ditë jo. E vërtet. Ne kemi ardhur në fund programit me Orin me Islin. Sot është e hënë dhe fillimi I javës është I mbar për gjithë secil, paktën ne kështu urojmë. Edhe shihemi nesër për një tjetër ditë re në orën 7. Gjithë mira, mirupafshim. Mirë.